Prej 3 dekada shtonini merret me kultivimin e vreshtaris, ndonë se rreth të 70-ave. Për të, puna në vresht është pasioni më i madh që ka. E gjejmë duke dhënë dorën në fundit vjeljes së rrushit, teksa ka kultivuar 40 kuintal. Unë këtu me këtë vresht merrem tash 30 vjet. Këtu kam 3000 metra ose 3 dylim tokë. Edhe këtu kam vajtet kalmetit edhe shërzi. Këtu kam marrë 40 kintal. Edhe prodhimi ka qenë shumë i bukur, shumë i bollshëm. Prodhimi ka qenë i kënaqshëm, por vështirësi ka në fuqinë punëtore dhe gjetjen e tregut për shitje. A pjesa tregut është i fije e nelikume. Me për vjelje, me thënë drejtën, ne kena pak problem nga ona fuqia punëtore. Punëtore nuk ka. Edhe ata që janë, si me thonë, të pak të janë. Edhe unë e kam bërë punë me gruteme. Tonini na tregon se fshati Kaç në bashkinë Vaudejës njihet ndër dekada për prodhimin e verës, madje sot në Vatikan, thot ai, ruhet me fanatizëm vera e kësaj zone. Marr prodhimin e këtu në fshatin Kaç, e kanë çuar në Itali. Atje. Dhe kanë bërë vend. Ai kanë bërë han dikur përpara, jo kallmesi sot që themna, po e hardhi gjashore. Edhe këtë prodhim atje kanë bërë vend. Për fëmijët atje në Vatikan dhe alo atje është shtompa e vina kaça që rrot me fanatizëm në Vatikan. Të prodhosh verë nuk është thjesht, thot 70 vjeçari. Mënyra e prodhimit është gërshetimi i tradicionales me fermentimin modern. Stoiki qëndron kohës 21 ditore të përgatitjes, që nga vjelja e deri tek vera e gatshme. Unë për 3 javë, unë i rri di kur i di fazat kur me vjelë, Rruje dhe hanen shumë, sa italiani e rru në hanen, me hanë vjetër. Pra, me hanë vjetër ka shumë mi fjallë cilësit e veta. Edhe për 3 javë, unë këte e djerri, e filtrej, me ne i luj me ta, me nëna me filtrat e me njane me tjetërën. Me nëna këta nuk luhet vena pa i kërëtona proceset. Nuk putën shishë, asë nuk të mpaset mi fjallë. Punimin e tokës dhe rikthimin e migrantëve për të zhvilluar vendin e tyre e ka një ëndër të vjetër që po e shoqëron në çdo ditë të tin 70 vjeçarin.